vendimi të cilin besojmë edhe dëshirojmë që qeveria të shfrytëzon. Mirë po, po e them se duke u bazuar në mënyrën se si deri tani ka vepruar qeveria, nuk jam shumë i sigurt që do të marrim fare parasysh. Por të paktën ne si asamblesh, në fakt asambleja komunale prezente dhe ka votu, sepse ka dashur të tregoj vullnetin e mirë që një gjë e tillë të ndodh. Por rekomandim më i mirë kishte më qenë që viti 2022 të jetë baza e njëjtë gjatë këtij viti, të jetë baza e njëjtë si ka qenë gjatë vitit kaluar, sepse me ligj është e përcaktuar që rivlerësimi i pronave mund të bëhet në 3, 4 ose 5 vite. Rivlerësimi i fundit kur është bërë ka qenë para 3 vitesh dhe nuk ka pas nevojë që tani të bëhet ky rivlerësim, sepse gjendja ekonomike edhe ashtu është e randume dhe kjo e rëndon akoma më tepër. E that më herët zoti Totaj që kjo ka ndodhur pa bashkëpunim me anën e komunave. A është sa qëndron kjo, pra të themi sa është e vërtet, sepse ministri Murati ka thënë se kjo faktikisht ju është drejtuar me këtë rivlerësim, pra me këtë vendim më herët në vitin 2022, fundin e vitit 2022 komunave, mirë po nuk ka pasur reagime. A qëndron kjo apo jo? A keni pasur ndonjë njoftim të tillë? Ministri Murati i ka njoftu komunat që do të bëjmë një rivlerësim, kurse nuk ka kërku opinion, as nuk ka kërku bashkëpunim fare. Ai na ka njoftu që ne do të bëjmë rivlerësimin, ata i kanë bërë rivlerësimin, po thuj se është dyfishu vlera apo çmimi i çdo prone, dhe kjo pastaj ka rezultuar me dyfishim të faturave. Shpjegimi formal i ministrit ka qenë se të këto të hyra të cilat do të mlidhen, do të shkojnë në buxhet të komunave. Mirë po, duhet me përkujtu nga kanë vështrimi profesional se nëse tatimet rriten jashtë normales, kjo në fakt e vështërëson inkasimin e tyne dhe komunave të cilat përsa i përket tatimit në prun jenë agent i qeveris i vend në pozicion shumë të vështirë sepse u a vështërëson punën për të inkasu një tatim i cili proporcionalisht është rrit ma shumë sa që është dashë më rrit. Pasur parasysh edhe që në fillim ju hidhej faji komunave, pasaj qeverisë, derisa në fund doli pra që qeveria faktikisht sipas ligjit ishte kompetente për këtë çështje. Pse mendoni që në fillim ministri Murati thoshte se komunat e kanë pra këtë detyrë dhe këtë obligim, pra komuna ka bërë këtë ndryshim? Po shikoni tash është vështirë me e ditë pse ka thonë ato. Unë mund të them se cila është e vërteta. E vërteta është se rivlerësimin e pronave ka bërë ministria. E vërteta është se minimumin e normës statimore me ligje përcakton kuvendi, kurse komunat janë agent të cilët e bojnë vetëm ekzekutimin apo implementimin e tatimit në pronë, edhe i mbledhin të hyrat të cilat pastaj shkojnë në buxhet të komunës. Mirë po, shikoni, çdo sistem tatimori ka 3 karakteristika themelore. Duhet të jetë i balancuar, duhet të jetë gjithëpërfshirës dhe duhet të jetë e mundshme të zbatohet në praktik. Nëse faturat e tatimit rriten shumë, vështirësohet implementimi dhe vështirësohet inkasimi dhe kjo pastaj komunave ju paraqet problem për t'i